Ditë do të traditë shqiptare, do të dhe nuk na vjen marrë dhe jemi ata që jemi, jemi mundohemi me qenë vetë vetja ku do që jemi. Sa në te i këftu, Shqipojnë e Gollavët vinë nga Gjiloni. I presim me dorë të gjithë. Thank you.
Jemi këtu pas asaj atmosfere të mrekullueshme të krijuar nga shqipujtat e gollokut. Besoj të pëlqej, dorë. Shumë mirë, zakonisht, faleminderit. Surprizë e mirë. Faleminderit. Edhe ti